Prangat ju vund 3 ditë pasi në veri u sulmua nga zetarët Kosovar. Si dyshuar për këtë rast, Dalibor Spasi që mbajt në paraburgim 1 muajsh. Kur e kreu këtë mas, u lirua të hënën pasi pagoj edhe dorzanin. Javën e kaluar me këtë mundësi, u la të mbrohet nga jashtë burgut edhe i akuzuari tjetër, Nemanja Vlashkovic. Me masën e re për 2 nga 3 të arrestuarit, nuk po pajtohen ata që raportojnë nga veriu, që thonë se kjo ndikon negativisht në punën e tyre në teren. Lirimi i personave të cilët mundësisht mund të ripërsëritet sulmi ndaj gazetarëve dhe të njëjtit janë duke u mbrojtur në liri, kjo tregon se për gazetarët nuk ka siguri të mjaftueshme në veri. Edhe i shkrye prokurori themelorës në Mitrovicë thotë se është dashur të shqyrtohet një tjetër vendim për 2 të liruarit, pasi rreziku ende ekziston për gazetarët. Ndoshta me qenë për shkak situatën që kanë ndodhur sulmi ndaj gazetarëve, ndoshta ka qenë arsyeshme që edhe pak gjatë paraprakimit. Sistemi gjyqësor do duhet të reagonte pak më ashpër në këto raste, do duhet të kishte masa pak më radikale në raport me personat si vetë institucionet e Kosovës ju kanë referuar si terrorist. Masa e dorzanis aplikohet në rastet kur ka rrezik të ikjes së të dyshuarit. Në këtë rast, gjyqtari ka vlerësuar se edhe me masën e dorzanis mund të arrihet qëllimi i pranisë të panderit në procedurë dhe zhvillimi i suksesshëm procedurës. Nga fundi i majit, kur nisën protestat në veri, ekipet mediale u sulmuan disa herë.